Në krye të herës ish një zë. Zëri ish me zonë. Zëri zu fill, zu një zanafillë. Dhe kështu tingëllon hyjnorja këngë me ison e zosë krijohet gjithçka. Thotë qofsh e ajo është, qiell e tokë këndojnë një psalm. Lindi bir i tokës e qiellit, një që ngon, ndin e njeh. Kështu njeri, ia ngjitëm emrin. Njëshmërinë ka detyrë të gjejë. Buçim në bu C H C H I Bu C H I. Po. O, bukur fort. Ndonjëherë për zotin edhe me gjithë këto trafiqet edhe që ngecesh rrugëve, domethënë asnjëherë nuk do e lëshoja atë makinën për t'iu rikthyer trenave dhe autobusave se për zotin lart nuk e di. Nuk ma shpifin dhe jo për të bërë snobin, domethënë për të vetmin fakt që edhe kur ngec në trafik e di që je në makinën tënde, e ke parasysh nuk vjen hera konserva peshku. E kupton? Këtë do pyesja, domethënë. Çu është situata në Gjermani, domethënë, njerëzit mbajnë era konserva peshku, që të ndihemi çik mirë për vendin tonë edhe. Jo, fatkeqësisht është na thyj një gjë të keqe rreth Gjermanisë që të ndihemi çik mirë. Gjëra të këqija rreth Gjermanisë, vallai pa vështirë është, domethënë, pa që të mos tingëlloj edhe unë si ata që thonë që nuk jemi më mirë se Gjermania, po që ideja është se janë disa qytete, për shembull edhe Berlini ku jam unë është një nga këta. Unë kam bërë pothuajse 8 vite e ca, domethënë me transport publik, si gjithë njerëzit e tjerë, s'ka asnjë lloj gjë të keqe. Por që kur jeton në vende, domethënë që janë jo në qendër, po në periferi ose afër periferive, domethënë nga që nuk ke mjaftueshëm kapacitet për të paguar ato qiratë brenda, kur të ngec treni vëlla, e ke parasysh nuk ke çfarë bën, nuk ke asnjë rrugë tjetër, do rish mes shinave, as dyert s'hapen, as nuk zbret, as nuk bën. Edhe një herë, dy herë, tre herë. Pastaj edhe higjiena, domethënë Berlin, Paris, Londër, nuk është se nuk është se shquhen për atë. Jo, është gjëja e fundit, domethënë bile mund të shohësh gjëra që vërtet të mërzisin, domethënë ka pasur njerëz që janë kthyer për këto arsye, sa për t'i dhënë një çik shije kësaj gjëje, po gjithsecili ka ato gjërat e veta. Po nese, mirë se erdhe Dario. Mirë se të gjeta. Faleminderit që e gjete kohën. Faleminderit ti. Shumë qefi. Edhe mua. Ç'kemi? Ça bëhet? Një film i ri. Merremi me një qendër kulturore të re që quhet Shoqata Kulturore Artistike Koli Dromeno. Atë si ambient e ka sajuar, e ka rregulluar im atë në fakt. Po? Se është në profesion në pjesën e kulturës ose artit, po ka qenë gjithmonë kështu aficionado. Nuk është se po e komercializojmë, e kemi si hobi familjar, le të themi. Lagjes time që është një lagje, po themi ishte e mbaruar deri para pak muaj që filluan bënte ca rregullime këtej. I shtohet Çfarë lagje po flasim apo nuk? Kino studio, kino studio. Kino po. studio, okay. Kino studio sa që një shtohet dhe një ambient kulturor, një ambient alternativ, se vetëm të pish kafe nëpër kafe të ndryshme, domethënë një kafe e pi në mëngjes tek njëri, një kafe e pi masdite tek tjetri, kaq është jeta kulturore. Po mos të dish se ku kërkon. Po të dish se ku kërkon, ekzistojnë edhe këto mundësira të reja që po mundohemi t'ia ofrojmë vetes së radhë të parë, po edhe njerëzve të tjerë, pse jo. Po, si, si lindi si ide, se unë e kam parë, në mos të gaboj, në Instagramin tënd duhet ta kem parë, diçka relevante, edhe ishte pa dëgjuar për mua. Në fakt nuk e dija që e ishte diçka e re krijuar, thash mos ishte një diçka që ekzistonte prej vitesh, edhe thjesht u bëre pjesë. Më tregojnë çik për këtë. Ë, ka qenë më shumë thjesht dëshira e tim, tim ati në fakt. Ai punon shofer uh, day to day job, po themi, vjen mas dite, punon aty rregullon çik çik, se nuk i rrin duart. Duart. E, është Prindi instinkt tipik shqiptar, Bravo. babai tipik shqiptar, Bravo. i han brirët. E, ndo, bravo, mirë e the. Kjo i han brirët, paktën e ka me një gjë që ka lidhje me kulturën, me artin. Edhe ka fatin që i ka fëmijët që merren me këtë punë. Edhe unë filma dua të bëj, po filma dua edhe, edhe të shfaq, se ja e bëra filmin. Mua në, në projekt, sipas projektit që bëra këtë filmin, ato lekë që mora nuk ma llogariste njëri as premierën, as kineman, as koktelin, as mirëpritjen e njerëzve, as karrige, as një karrige, as i gjë. I kam vetë këto mundësi tani, mund të quhet një lloj mini kinemaje, edhe mini teatri, edhe mini vend për për performancë, ndoshta edhe për stand up në në të ardhmen. Është mirë kur e ke një vend të tillë vetë, se nuk është se të duhet pastaj të marrësh jo po mike, jo po vendi, jo po etj etj. Duhet të kesh çik durim me njerëzit, se është mund të jetë çik larg nga qendra, po ja vlen. Tash nuk do vëmë të gjithë në qendër për ide, ose Po i bam kam bum thënë, të gjitha ki- qendrat. quhet Kino Studio, është teknikisht Hollywoodi shqiptar. E- Edhe Hollywoodi në Kaliforni nuk është në qendër të, Ka- më fal, në- të Los Angeles, nuk është në Ashtu do qendër. t'ja vëm titullin këtij episodi, Kino Studio Hollywoodi shqiptar. Po inshallah ashtu bëhet, se është është Marubi, është arkivi i filmit, është ka qenë Ministria e Ekonomisë, është teatri Zonja e Bujtinës, është dhe kjo. Pra ka disa e, alternativa kulturore, po themi. Po si ju erdhi ideja për të? Nga hiçi, nga hiçi. Mund të ketë qenë ndonjë ide dormante e fjetur dal nga dal, ose edhe nga nevoja në fakt. Duke parë ë, që jam i përfshirë, kam bërë dhe podcaste, po i kam lënë etj etj. Nëse duke parë që jam i përfshirë në botën e spektaklit, të duhet një ambient i tillë, le të themi, dhe mund ta shfrytëzosh në mënyra të ndryshme. E kuptoj. Ishte e vështirë plak nga ana teknike ose nga gjetja e vendit. Pa e kemi nga- bërë avash avash, është bërë është bërë shumë avash ndër vite edhe jo vendi është i joni, domethënë. Thjesht kemi Ah, okay, zgjedhur në mos rregull. ta Të japim paktën me, s'keni mos ta japim me probleme. qera. Kjo është. Pra po sakrifikojmë një vend për duke mos e dhënë me qera për ku diu marangoz ose furr buke ose farmaci. Dhe po e mbajmë kështu për kulturën dhe për artin. Shumë shumë gjë. Kur kur e keni fi- futur në punë tamam? Mund të ketë një vit ndoshta. Datën e premierës fikse nuk e di, po në punë është tani domethënë. Ë, Me filmin tim që mori dhe çik më shumë jetë, ë, dy shfaqje, në datë 3 është një shfaqje nga ora 10-11 e paradites, pra të dielën tjetër si i bie, pres disa një klub ë, një klub arti të rinjsh, që unë se dije që ekzistonte, po ja b- shumë mirë që ekzistojnë këto gjëra. Këto këto gjëra të vogla domethënë sikur të mbajnë çik me shpresë që mos t'ia fusësh vetes Po. bam, ë. Për juve që dëgjoni dëgjoni podcastin nga ah, platformat eh, free njerëz, eh, shfaqja për të cilën Dario flet i bie nesër. Ky podcast del në datën 2, në datën 3 është shfaqja. Kështu që do t'i lëmë edhe ato eh, shënimet vendin vendodhin në për eh, description si në YouTube si në Spotify që mund ta gjeni kollaj fare. E kam dhe në YouTube për ata që përtojnë pastaj, është dhe në YouTube. Filmi filmin e kam titulluar Rroke Dritën ose anglisht Seize the Light ose Carpe Lucem si i bie latinisht. Ë, nuk e di a kemi folur bashkë për filmin e kaluar The Echo që kam bërë unë, që e kam bërë në Mal të Zi me materiale arkivore nga arkivi malazez. Edhe përdoret diku Atë unë nuk kam parë. E. Ë, unë kam parë Dario një diçka, ajo bota e Darios, më duket diçka e tillë. Atë e kam parë. autoportretin. Ajo Okej. autoportreti, ajo e ka që më ka pëlqyer shumë, por këtë Ekon e mbaj mend që jo në podcastin e parë, por nuk e di se kur kemi shkruar, më duket që ma ke përmendur, edhe pastaj më ka ikur pastaj nga duart. është domethënë vazhdimësi e The Echos, po gjithsesi e, nuk ka rëndësi ta shikosh njërën para apo tjetrën pas, domethënë nuk është se është me pjesë. E, Po si linjë, si si teknologji, si edhe si zhanër, pra si si zhanër i realizimit quhet Renaissance Renaissance collage film, pra film collage teknika rilindase, kështu quhet më duket, në Wikipedia kështu kështu e thot Po. paktën. Dhe në qoftë se tek filmi me materiale malazeze unë mora 40 filma dokumentar dhe kronika dhe bëra një film 40 minuta 30 sekonda, kësaj radhe kam marrë 98 filma nga arkivi shqiptar, edhe ka dalë 30 minuta, 30 e ca minuta diçka e tillë. Në të ardhmen po do ta bëj prap, do ta shtoj çik tash numër, ta bëj me një një filma dhe ta bëj 50 minuta. Dali diçka kështu. Të dali, të dali goxha ekstravagante, o të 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 të, të shtjellohemi çik te kjo Rroke Dritën me që në mungesë dhe Ekos. Unë e pash. Unë e pash, po edhe ti për atyre që i the për ata që përtojnë etj etj. Unë mendoj që të gjithë ata që minimumi, minimumi që jetojnë në Tiranë dhe kanë interes të shohin gjëra të tilla, duhet me se s'bën ta shohin mundësisht me njerëz të tjerë rreth e qark edhe përpara një ekrani të madh, domethënë sepse ëm um, O, unë e pash dy herë, domethënë se për mendimin tim unë e pash dy herë dhe pash dy herë radhazi, ë ë për faktin se është pak ndonjëherë, domethënë ë të të lini ato pyetjet që ore dale, e kuptova mirë unë këtë gjën, po mos do ta shikoj prap ë thua njëherë si e interpretova vet, pastaj po çfarë do të thoshte ai? E ke parasysh janë këto gjëra që gjithmonë njeriu i ka me veten kur shikon gjëra të tilla dhe me vëmendje domethënë, kështu që unë do të sugjeroja gjithmonë njerëzve që gjëra të tilla t'i shohin në një ekran të madh me njerëz të tjerë që mundësisht direkt mbasi ta kenë parë të fillojnë të të edhe të diskutojnë pak me njëri tjetrin. Ajo është e bukur le të themi, e ke parasysh mund të shohësh tash Chuck Norris në shtëpi, e të hash kokoshka, çokollata, e kupton, po nuk ka të njëjtin efekt se sa të shohësh një film ku di gjë unë tani që është që të bën vërtet të mendosh ndonjëherë edhe në mënyrë aktive çka ka ndodhur, domethënë për zhanre të tjera, por edhe edhe në mënyrë pasive, domethënë që shife çfarë është, pse, qysh, tek, jemi, si jemi, pse jemi, ku po vemi, këto gjëra domethënë. Për mua është kompliment shumë i madh që e paske parë dy herë, po edhe ke edhe jashtëzakonisht shumë të drejtë. Në përgjithësi filmat që kanë një lloj qëllimi artistik nga mbrapa, për, po themi filmat jo të, të, të dizenjuar jo vetëm për qëllime komerciale, duhen parë nga një herë, nga dy herë dhe me njerëz dhe në ekran të madh. Kjo ka dhe një arsye tjetër pse duhet parë në ekran të madh, sepse është janë të gjitha xhirime të kohës së Enverit, po themi, nga viti 45 deri në deri në 94, deri në 94 i kam marrë, po themi. Se do të pyesja, çfarë formati është ai? 3 3 me 4 si 4 4 3 po. 4 3. Po sa po. mund të kenë qenë dhe kështu formate të tjera, po normalisht në 4 3 ishin shumica dhe ka dalë uh, ashtu. Dhe duke u qenë se janë të xhiruar në pelikul që të gjitha, dokumentare dhe kinokronika kryesisht, nuk është se uh, përdora për shembull filma artistik të, të gjatë, ka një tjetër element, ka, ka një tjetër dimension uh, ajo mënyra se si xhiroheshin gjërat në pelikul, bë xhirohej që mos ta shikoj vetëm në televizor, ta shikoj kryesisht në në kinema ose në një ekran goxha të madh. Plus ka dhe disa veçori drejtorët e fotografisë dhe kameramanët, operatorët që kanë punuar tek të 98 këto pjesë filmike pas kanë qenë shumë shumë lart, domethënë. Dhe ti shikosh në në ekran të madh është edhe më nderuese për ta se sa thjesht ta marrësh aty te ekrani i vogël i celularit apo i i, i laptopit. Shiko, ore, thënë këto, domethënë të gjithë ata që kanë nuk e kanë mundësinë, domethënë minimumi edhe kur ta vendosin në YouTube, do të sugjeroja gjën që e bëra unë herën e dytë, që s'e bëra herën e parë ishte gabimi, është minimumi vendosni kufjet plak. Vendos kufjet në momentin që e shef bëje full screen, mbaje sa më afër, në prerë e mbajta unë në krevat, mm. domethënë mbaje sa më afër të mundësh ekranin edhe vër kufjen që të edhe, edhe të futesh pak ajo. Mua ndjes. Më la Aty nga mezi kur filloi ajo muzika e shpejtë, domethënë që ishte e, mm -hmm. disi disi moderne, domethënë, edhe kur kaloi prapë pastaj në në atë mm, ambientin epik, më dha një shije si quhet ai filmi e burr, po po e, e googlova prap me ata majmunët që bie ajo gjëja katrore që është shumë filmi ah, 2001 uh, për dje po e shihja. 2001. E. 2001 Space Odyssey. Një nga filmat më të bukur. Një nga filmat më të bukur, domethënë, edhe mua më la një shije të atillë, domethënë, dhe nuk e di qëllimin tënd, edhe në mënyrën më respektuese të mundshme, as nuk më intereson më qëllimi jot, pavarësisht se do të pyes, për të vetmi fakt sepse unë nga si blon e pash nga kjo ja ku po jetojmë tash jemi shqiptar, s'bëhemi, ne nuk dim, jemi të këqinj, të tjerët janë më mirë, nuk do bëhemi asnjëherë. Kur shikoj ato gjërat, domethënë që ishin të shoqëruara në mënyrë aq magjike nga ato rreshtat, domethënë që një herë e kuptoje që në fillim, pastaj donte trupi domethënë ta bëje kështu, kthehem mbrapsht, unë s'doja se s'doja të prisja vazhdën, domethënë, prandaj prandaj e pashë edhe dy herë se nuk doja ta ndërprisja. Edhe në qoftë se je i qetë, e kupton, në qoftë se nuk ke ndonjë problem madhor dhe je vërtet e ke ndarë mendjen që të shikosh filmin plako, të vë një çik kështu, të vë që, hmm, Po, për aq rrojmë ne regjizor, domethënë po pati një hë, dhe po po pati një sy çik të vëmendshëm filmi është sukses plak, se është shumë shumë gjë e vështirë. Domethënë montazhin vetëm e kam bërë. Po, më kanë ndihmuar katër kompozitor, po i falenderoj edhe me emër Silvester Shoshi, që by the way iku në Amerikë, pra një nga stafi im ka ikur në Amerikë dhe sa është stafi? 7 veta. Come on. Ë? Silvester Shoshi, një nga kompozitorët, Ilir Luka, Ivi Abazi dhe Sergio Beqo, katër kompozitor. Adrian Guri ishte punu, punuesi i zërit që më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë edhe duke më dhënë dhe një çmim pothuajse simbolik fare. Por që e kishte e, duke qenë se e pa filmin para e, mbarimit nga ana e soundit i pëlqeu si gjë dhe, dhe vendosi të më të më ndihmonte. Këto gjëra sikur të të gëzojnë një çik. Të të trishton largimi i i kompozitorit për SHBA, por të të gëzon fakti që ok, një një bashk një koleg i joti në në këtë punë është është i gatshëm edhe të të ndihmojë edhe edhe e pëlqen si gjë edhe e vlerëson edhe është i gatshëm të të bëj dy hapa më shumë. Ja, këto janë gjëra të bukura, domethënë normalisht e flasim për për le të themi nga ana nga ana financiare për gjëra të vogla, pothuajse mos përfill se gjithi është me sa kuptoj unë domethënë haku punës më shumë dumi edhe durimi domethënë për të bërë gjithë punën se sa edhe ma ha mendja se pavarësisht se do ishte diçka shumë e bukur, ti nuk është se e ke nisur atë projekt për të thënë unë me këtë do mbyll jetën, e ke parasysh. Ja, ja. Është diçka që unë e ndjeva e bëra edhe të shohim tash ça doli në shesh, domethënë. Mua këto gjëra më duken më fantastike se sa çfarë do lloj filmi tjetër që qarkullon lart e poshtë me me ujë lajthiza në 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 vende për të marrë ato. Janë janë ato skenat që nga që e ka sponsor X farmaci, edhe kot në mes të filmit i duhet që të blej Oki. S'ka lidhje fare po fare me me skenën paraardhëse dhe pasardhëse, por shkon shkon personazhi dhe merr një Oki kot. Megjithëse, megjithëse po ta kesh parasysh, O vlla, po të pak të vendos vendose në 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 brenda storit, domethënë se bota pra, atë po bën edhe bën edhe bota reklama Coca-Colës, cigares etj etj, po është bëhet personazh cigarja për shembull, bëhet personazh Marlboroja, bëhet bëhet personazh Coca-Cola. Storyline është historisë, ku të, të përcjell me vete, nuk po ta jo, bën dë, na shikoj lajthiza, bli lajthiza. Blen Oki dhe pastaj vazhdon skena kot, pa lidhje. Thjesht mblidh sponsor, mblidh sponsor, mblidh sponsor. Ajo, ajo, shiko, mendoj që është aftësi në vete, të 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 atë le të themi sponsorin ta fusësh ta bësh pjesë, domethënë të vërtet mund të kërkoj. Për shembull, ja një film që do më duhej me 1 miliard sponsora. Mënyra si do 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 e zgjidhja unë atë, e ke parë filmin në uh, They See, që është ai tipi që vendos ato syzet, dhe sa herë vendos syzet, për shembull një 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 reklamë e madhe atje në në Manhattan, në New York ku është atje, ai vendos këto sytë dhe shikon realitetin ku reklama për shembull mbi Është është i vjetër si film. I vjetër, viteve 8 pra. vjet shikon për shembull një po. një reklamë mbi X gjë dhe aty thot obey, kur vendos sytë shikon obey. Një reklama tjetër që bën fjalë për fast foodin, kur vendos ky sytë lexon consume, edhe shikon edhe disa njerëz që nuk janë njerëz me vërtet, po janë kështu si tip lizard people. Ai kupton domethënë me me një vështrim artificial kupton realitetin e gjërave që janë janë reklama, po nuk janë ashtu siç duket, janë janë reklama për produkte, por janë në fakt brainwash i vazhdueshëm që ti të të konsumosh, të riprodhohesh, të paguash taksa, të bëhesh një një skllav i i denjë etj etj. Edhe ku do dilja me këtë unë e harrova. nuk nuk ka problem. Jo, ideja është që Unë dua unë dua të pyes çik nga ana se ti fillove të ma thuash, domethënë me katër personazhe të tjerë që kanë ndërmuar të ndihmuar, ah, po, domethënë që i falenderoj me Reklama do t'i vendosë si puna këtij filmi, po këtu doja të dilja, fal. Ah, po. Ë Tani sa e vështirë është të mbledhësh këto materiale, Plako? Ëm um, e para punës materialet po të ishin në 4K do dilte do do dukej filmi jashtëzakonisht shumë më mirë. Po arkivi i filmit më ndihmoi me marrjen e materialeve, ama i mora në HD, po themi. Sa në 1080, sa në 720. Për t'i parë, janë të gjitha free online, po janë, kanë atë logon e, e previews dhe paguan diçka për t'i marrë pastaj ato sekuencat që që do ti. Tash kjo është pjesa sa e lehtë është që qytetarët ose artistët e tjerë të kërkojnë arkivin edhe të duan të bëjnë dokumentare, filma etj etj. Sa e sa e lehtë apo e vështirë ishte që t'i gjeja unë, duhet dish se çfarë po kërkon. Edhe, edhe është e vështirë, sepse ok, mund të shkruash aty valle e zëm, mund të dalin 8 milion rezultate dhe ecë ecë filtroj ti ato kur ke 2 muaj kohë për për të filtruar. Po plak, po e pra, po këtë dua të kuptoj domethënë. Se ne nuk marrim vesh nga asnjë gjë si popull i thjeshtë, domethënë, që se si ndodh kjo gjë. Ti tani në qoftë se ti e ke bërë atë skenarin edhe thua që ok, këtu valle, këtu dele apo dhi jo, apo tjere tjere. Jo, skenar skenari bëhet gjatë kohës, se ti fillon të shikon materialet, edhe të ngacmojnë planet, dhe do ta kesh sigurisht diçka një element, një diçka kryesore do ta kesh në kokë. Në rastin tim, elementi ose tema e filmit ose subjekti i i filmit mbi të cilën ndërtohet si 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 struktura e një varke është uh, larmishmëria e folklorit ton. Këtu e kisha të kolla, të, të thjeshtën, të kollajt, që të gjeje, se shkruaj folklor, etnografi, valle popullore. Këto janë keywords-at që shkruaj dhe ok, hap festivali 74, festivali 64, festivali 54. Një di parë të gjitha, 600 filma me radhë, me festivale, me folklore, me figura të rilindjes, ku di unë, dokumentare mbi Atë Shtjefën Gjeçovin, dokumentare mbi Fan Nolin, gjëra të tilla. Pra, ti e di se ku ku mund të ndodhen ato gold nuggets-at, edhe një ti një ti marr i filtron, i fut në një për ta për ta pasur më kollaj nëse se ke memorien ë shumë të mirë, i fut në një listë tek Wordi ose tek Exceli, edhe kur të duhet pastaj, ok, oh, ky plani këtu pas ka një, për për gjetur zog, pas kam plan me zogj, pas kam një këtu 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 këtu. Edhe e bën atë gjë. Mua më ka ndihmuar edhe fakti që kam punuar edhe në arkiv private, arkiv me me dokumenta, edhe më është dashur domethënë që të kem një lloj sistemimi të të materialeve që që më kalojnë para syve dhe kam pasur çik më më të kollajt. Po po mendoj tani domethënë t'ja jap t'ja jap njerëzve si form workshopi, njerëz që kanë qejf të bëjnë filma, por nuk kanë mundësi dhe mjetet për ta xhiruar vet po themi, ama duan dinë se se si të tregojnë një story, dinë dinë se se si ta rrëfejnë ngjarjen. Kjo është mënyra më e thjeshtë dhe më ekologjike e mundshme, sepse riciklon materiale të të vjetra. Mund ta bësh me, me arkivin e filmit ton, që janë filma të xhiruar të kohës Enveri, mund ta bësh me kaseta. Merr kasetat, qofse ose DVD që ke pasur i vogël, i merr ato dhe ndërton një një ngjarje, i, i zhvesh komplet gjithë imazhet nga konteksti i tyre, i vlerëson për atë që janë dhe kur i lidh pastaj bashkë një një imazh mace këtu dhe një imazh njeriu nga një film i 10 viteve më vonë, krijojnë një një efekt të caktuar. Po mirë, po kjo është punë sa sa orë pune janë këto? Se ti po thua tash po, dalin 8 milion po, filma, pastaj 200 do i marrësh, do i shohësh, nga ato 200 do zgjedhësh 60, po, ato 60 do i marrësh, do i coptosh po, ça. Nuk, nuk kalova kot në burnout, po un un po them kam punuar 12 orë për për 2-3 muaj, 12 orë në ditë për 2-3 muaj. E, edhe kështu domethënë. Po edhe pa u çuar, ose edhe në natën. Është e vështirë, është është një nga profesionet më të më stresuese bashkë me kirurgët, besoj edhe me inxhinierët. Po. Ore, po nuk është se po shpëtoj jetë, se tash i fut nuk, regjizor, aman, është luks filmi, filmi është luks në fund të fundit, nuk është se do vdesë njëri po s'bëra unë filma. Po, më po mirë tash si profesion është goxha stresues. Duhet të pastrojmë të gjithë kanale që të na quhet jeta. E, po edhe pa filma jeta nuk është se shtyhet, se tani që i kemi parë njerëz sidomos, po të na i heqin ndodh diçka në trurin pra, tonë. Tani ti imagjino kaq që po thua, ok, s'është më vështirë se ata të tjerë, po edhe ai që hedh beton tërë ditën kur vete në shtëpi s'ka çfarë bën, e ke parasysh është çik më çik më Po. Të shikoj një film edhe çfarë do bëj tash, do ta heqë çik mendjen, e kupton, kështu që duhen të gjitha. E unë kam çik bezdi kur thonë njerëzit po s'është më vështirë se kaq. Gjithsecili ka të vetat, e ke parasysh, nuk nuk krahason. Nëse ke një herë me pasion dhe i, i kushtohesh seriozisht, pra nuk është se e, e mora këtë projektin e ministrisë edhe thjesht për të marrë lekët, hajde kalo radhën, se mund ta bëj edhe ashtu, po nuk di të bëj ashtu më vëlla. Unë i kam zili njerëzit që marrin një projekt në dorë, marrin ato lekët, e bëjnë në mënyrën më të lirë të mundshme, nuk kursejnë 99% të atyre parave të tjera t'i fusin në xhep, e paraqesin atë produktin para 1000 e ca vetë, mirë mirë njerëzve dhe thonë e bëra unë këtë dhe pa pikë turpi produkti një, një gjë skandaloze. Nuk po flas për film. Po flas për Por jo evente, vetëm, jo, jo. evente, gjëra që bëjnë, projekte. E disa projekte bëhen këtu në Shqipëri plako? Po Ka jo, pak po projekte po që ke janë bërë një- rrugë, janë bërë ke nga 10 rrugë, herë, shkolla që bëjnë atë Rrugë nga 10 herë, filma nga 8 miliard herë dhe akoma nuk nuk i shikojmë tamam ose edhe po që se është filmi për të parë nuk shikohet me sy. Ose ku Nuk di unë, bëhet ashtu, ekspozita. Nuk e pse ti kesh zili ata njerëz si në mënyrë serioze, si në mënyrë Por unë si sarkastike, ta bëj, sepse si ta bëj më valla, më duhet më duket më e vështirë kjo, domethënë t'ia fut të të gënjej para sistemit për të bërë një çikërrim lekësh më shumë se sa po ta bëj seriozisht. Kështu që Jo, nuk Më- është vështirësi, jo, është kështu që ose ose e bën ose s'e bën. Janë disa njerëz domethënë që nuk kanë problem uh, fare domethënë të sakrifikojnë anën e tyre të pastër e sublime domethënë vetëm për nesër dhe për Po, pas. dhe kam parë dhe njerëz që kanë kanë krijuar një lloj ë reputacioni artistik. Ku vjen puna pastaj shkojnë 70 vjeç e i shikon në ca projekte komplet idiote që i kanë bërë thjesht për arsye ekonomike, thua po që a ky ose është jashtëzakonisht kaq i varfër, domethënë, në 35 vjet, 60 vjet sa ka punuar, nuk ka arritur dot të mbledhi as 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 1 milion lek t'i ketë më njanë sa që detyrohet të pranojë një një reklam idiote ose një film akoma më më idiot ose ka diçka që shkon me këta persona dhe i kanë lekët dhe prap pranojnë çfarë lloj gjëje dhe janë greedy, Unë janë mendoj janë se kjo e dyta është më shumë. Kanë Miko. babëzi. Mendoj se kjo e dyta është më shumë sepse Po ajo i unë kam dëmton vënë valla, re se si do vdesësh ti? Si do të vdes? Do të vdesësh e, duke u mbajtur mend si personi që l- ka luajtur ke, ke 8 milion filma të bukur, po filmin e fundit e, pa, e pati një, një skandal komercial që, që shifet me sy. Nuk e di. E ma se, e, shiko, kemi edhe një pjesë të madhe, domethënë që nga njëra anë mirë bëjnë që i provojnë, nga ana tjetër është pak weird se nuk dalin produkte të mira, apo që duan të provojnë diçka, e kupton si jam, domethënë që je sul- sulmues i mirë, nuk domethënë që je trajner i mirë, domethënë edhe për faktin se ke qenë një ak- aktor vërtet i talentuar, n- jo domosdoshmërisht, mund të japi një përparësi në krahasim me të tjerë, por jo domosdoshmërisht të bën një drejtues apo një regjisor domethënë të, të talentuar që nxjerrësh diçka. O tani se ne kemi shembuj që vinë nga ë portokallira e gjëra domethënë edhe kanë nxjerr filma ca që nuk shifin me sy, ca që janë okay. Me, në një tek tu, në një gjë që ecën shumë, po që më shumë i shet marketingu këtyre se sa ë cilësia vet, me, Po, mendoj unë domethënë. po, që dakord, është okay, deri diku film- ashtu që e kanë zgjedhur ta filmi- bëjnë jetën. Që filmi biznes është nuk nuk është sekret, edhe edhe Hollywoodi mbi këtë mbi këtë parim vepron. E kam fjalën tek eh, dinjiteti artistik valla. Ai ai është i aftë ta bëjë tash dallimin midis një filmi të dobët dhe një filmi artistik dinjitoz. Nuk ka pse pse të jetë gjithkohës i gatshëm për të bërë çfarë do lloj gjëje. Jo, valla, mund të vijë momenti të thuash, jo, nuk e bëj këtë se kam kam çik cit, kam çik se. Nuk e kam fjalën për Ti ndonjë pse e film bëre këtë? Ti ti pse e bëre këtë? Se tu- Kjo kjo mua tani Po. më intereson edhe është thjesht për qefin tim. Unë pash një thirrje të ministrisë për fonde. Ë propozova me këtë iden e filmit, duke duke qenë se e kisha bërë edhe një herë në në Mal të Zi, e dija shumë mirë se sa lek do më bënte, çfarë do më duheshin, çfarë stafi do më duhej, sa kohë do më duhej etj etj. Pra e kisha marrë dorën se e kisha pasur një eksperiencë të mëparshme. Tema e, e aprovimit të fondeve ishte trashëgimia kulturore dhe është diçka që mua më intereson gjithmonë. Ne kemi diskutuar edhe në podcaste të tjera Po. kur më ke bërë pyetjen sa nga ana nacionaliste, nga ana patriotike si si jam, që u them nuk jam nacionalist, po trashëgiminë kulturore, mitin, folklorin, vallen shqiptare, këngën shqiptare e dua jashtëzakonisht shumë. Ë shoqëroj kësaj që ishte edhe 80 vjetori i genocidit Çam dhe pata një dy fjalime, një në parlament dhe një tek varrezat monumentale në në Klogje, pra isha xha në atë ë, Do të mind- pyes, do të pyes sik më vonë pra. Po. Isha xha në atë mindsetin e e trashëgimisë kulturore, pra të të parit të gjërave të vjetra, gjërave folklorike, le të themi. Isha në atë dashurinë e mbi mbi gjën popullore, mbi gjën kulturore shqiptare dhe u futa dhe bëra film se ai është mediumi im në fund fundit. Po bëj dhe stand up, po është mediumi im kryesor që dua të Po Dario, të bëj më po shumë. shiko, e, më duket shumë e thjeshtëzuar kjo. Të paktën mbasi kjo ka qenë arsyeja për çfarë e ke bërë ti, po më- mua më duket të ka të ka dalë edhe një produkt tjetër përveç saj, se kjo ë mendoj se maksimumi gjysma e, e filmit në sytë e mi ishte pjesa folklorike, domethënë dhe trashëgimia e tjerë e tjerë, po du... Nuk e di o plak, si, ato ato rreshtat e para fare, kush i ka shkruar? Rreshtat unë. God damn plako. Rreshta LSD e një moment atje. Tash ja aty është ide, ta bëj të çik tripi çik se për ishte, brezin ishte, e ri. Po ishte goxha tripi. Se për brezin e ri të rritur me video TikTok, nuk është se ja merr dot kollaj. E di si më dukeshin ato mua? Kam dëgjuar para ca kohësh disa recitime edhe pastaj disa këndime ungjilli në Mirë, është arvanishte. Të, të vjedhura nga Bibla dhe Kurani ka aty plot. Për shembull në në krye të herës ish një zë, zëri ishte me zonë, me Zotin. Jo, jo, jo për jo, jo, jo për përmbajtjen, po them nga mënyra se si ato thuheshin, shqiptimi, ah. tingulli, timbri që i jepej, domethënë, uh, kam dëgjuar disa recitime arvanite, domethënë të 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 Athinës, të të të, të Peloponezit, domethënë, edhe se si këndonin dhe ata ungjillin atje, domethënë, dhe ishte për për çudi, domethënë, të jepte të jepte disa gjëra kështu Ja, se po u bëmë si i thonë të bukurës shqip pastaj. Kështu si tunduese o plak që e ka një sub, një gjë një gjë sublime te këto gjuhët e vjetra. Në, po ta prandaj dhe unë jam pro përkthimit të librave të shenjtë në dialekt sidomos. Ka është ndryshe Bibla në kur e ke në gegnisht të Kristoforidhit dhe toskërisht po të Kristoforidhit, uh, ose Ungjilli Mateut në ar, në arbëreshçe që ke, është online, Arvanita se s'e kam lexuar, se ndoshta është me me gërma greke, po s'e kam lexuar. Të jep një tjetër lloj ndjesie kjo gjuha e vjetër, se ka një lloj vijimësie brez pas brezi, është më e vjetër se sa ty, është më e vjetër se sa gjuha standarde që flasim ne. bëjmë edhe ne në kokë, domethënë, jo, po jo, jo, një farë lloj dhembshurie, kështu dashurie, domethënë. Po ka diçka më që të të lidh, se edhe unë kur dëgjoj një një djal një, një plak që flet me dialekt çam, më jep tjetër ndjesi edhe pse as babi im as gjyshi im se kanë ditur dialekt çam, dialekt Tirana kanë folur. Po ka një lloj po. ndjesie. Ajo është magjia e gjuhës shqipe, domethënë në në larmishmërinë e vet të përcjell një lloj gjendjeje të lashtë, sikur të lidh me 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 botën e shpirtrave, sikur të çon prapa në kohë, si si time capsule. Këtu këtë këtë po them, domethënë se ti po, po thua që është folklori, tradita etj etj që janë të përcjellura aty në para fare janë shumë të larmishme, dhe unë ja kam ngrënë hakun, ja, ja kam ngrënë hakun disa, ndoshta mund të kem ngrënë, por nuk është si i kam kqyrur fare nga janë. Mund t'i kem kqyrur jo, më jo, vonë. Po them që uh, skena domethënë, shumica e tyre për persona të thjeshtë si puna ime domethënë janë të papara. Unë s'isha parë ndonjëherë fare, domethënë. E, e, dhe nuk janë shfaqur. Për shembull ato me një, një nga kompozitorët vuri re për shembull pjesën me kafshët ë me kafshët e pyllit, kafshët e egra. Se okay, për po, pra, folklorin, asnjëherë. Për folklorin okay, mund ta imagjinosh se kanë bërë festivale, bënin festivale folklorike, por që ka pasur dokumentar mbi gjën e egër në në kohën e Enverit, habitesh një u ç'ne. Edhe kujdes, ko, do, edhe unë dokumentarët e kohës së Enverit janë, po nuk ka asnjë imazh ylli komunist, asnjë imazh në lidhje me komunizmin, është komplet e fshirë sepse ata që i kanë regjistruar ato, që i kanë xhiruar ato, ata janë zot, zotrinj dhe zonja që janë artistë, që kanë pasur një punë në shtet në atë vend në institucion që quhej Kino Studio dhe jepnin shpirtin për atë punë. Çfarë lidhje kanë me komunizmin ata? Se këtu janë ata idiotët që thonë ti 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 bëjmë ban gjithë filmat e komunizmit. Më falni valla tash. Janë bërë gjatë Ajo është idiotësi, e di e di çfarë bëjnë po, ekzistojnë them diçka. Ekzistojnë. E hedhin si shashka. E di që ekzistojnë, kam pasur po, debate me të tjerë. Edhe bëhet debat atje në në studio televizive edhe e marrin e marrin me gjithmonë pastaj. E di sa e sa ignorant janë në sytë e mi këta lloj individë, për të vetmin fakt se në qoftë se ti këtë e, e, e konsideron të dëmshme, sidomos ata filmat që janë me përmbajtje, domethënë që janë edhe rrof partia etj etj. Në qoftë se ti vërtet ke le të themi një lloj meraku se o po bo çfarë po i ndodh fëmijëve dhe brezave të rinj mund të bësh edhe një skenë ose një fjalë hapse ose mbyllëse domethënë disclaimer më valla. Në qoftë se ke halli, po. Në në qoftë se Po tashi, ti Ajo ke është vlla, ti heqësh 80% e deputetëve ish komunista nga filmi të prishi punë ty? Ore, është dhe, dhe psikologjike kjo se i madh për shembull, t'ia heqësh filmat shqiptar, është ti zhdukësh një pjesë të nostalgjisë së vet. Normalisht. mo. Edhe shumë nga brezi i prindërve tan mbahen gjallë nga nostalgjia vëlla, nuk janë fare të kënaqur me realitetin që që jetojnë sot. Shumë pak. Shumica e njerëzve. Shumica e njerëzve jetojnë në të kaluarën në këtë vend. Është vend i frikshëm nga ana psikologjike, është gjë shumë e frikshme të jetosh gjithë kohës në të kaluarën, me idenë që ha se ka qenë më mirë mbrapa, çdo gjë që bëhet sot s'është s'është gjë, edhe ku e ku të gjejnë një memorie. Edhe ndonjë ndonjë kujtesë. S'u mundoj valla. Po t'ia zhdukësh dhe këtë e shkatërron këtë vend. Po ta zhdukësh dhe këtë e shkatërron. Okin do shohim farmacin dhe Okin do shohim në çfarë do shohim, se kjo është më shumë si pyetje o Dario. Është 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 edhe edhe si pyetje. Ça do shohin njerëzit valla? Ça ça mund të shohim nëse ti për shembull mund të kesh më shumë informacion se sa kam unë tjetri tjetri, domethënë se ne jemi edhe një çik larg, e ke person, po jam i bindur që edhe shumë që jetojnë në Shqipëri nuk e din, domethënë a prodhohet ndonjë gjë, a po prodhohet ndonjë gjë, ja, ja, ka. Dy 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 emra të famshëm tash, këto ë uh, vëllezërit uh, Vesha që bën film, edhe Ermal Mamaqi, ndonjë person që ja ka parë këtë film, le të më thotë për çfarë flet filmi pa e parë prapë. Le të më thotë thjesht për çfarë flasin këto dy filma, Pa e parë prapë. Ti e ke parë? Unë të Veshajve jo, po kam parë një nga ato Po për çfarë flet? Ermal Mamaqit. Për çfarë flet? Plak, e mbaj mend që ishte në Tropojë diku okay. që fliste me atë gjyshin e tij, kaq mbaj mend në film. E, pikërisht. Pikërisht, kurse filmat e tjerë, unë e di për çfarë flet dhe Tomka dhe shokët e tij, e di për çfarë flet Dulkuqe mbi mure, e di për çfarë flet, ku di unë, Zemra nënës, ku di unë. Po edhe këto filmat çik më vonë nga vitet 90 të Gjergj Xhuvanit, oh, që më kujtova. E kam pas e, profesor. Un kam filluar tash, domethënë, të kam gjetur disa faqe që japin inserte të vogla në Instagram nga filmat shqiptarë, domethënë, dhe kam vënë re që shumë nga këto materiale që këta japin janë shumë perfekte për meme plak, është po, është është material ka, free. Filmi shqiptar atë ka pas që ka pasur batutën, batutën që të ngelet në mendje. Pra, protagonisti ose një ose edhe një dytësor, s'ka rëndësi, thot diçka që të ngelet në mendje dhe në atë moment po po, po të me thuash... urën ç'patën. E, bravo. ju prishte. Bravo. Të tilla gjëra. Këtë ka pasur kinemaja shqiptare që nuk e ka, nuk e kanë kinema të tjera. Për se ne kemi marrë nga neuro, neorealizmi italian, po themi, si si zhanër dhe nga sovjetët, pra nga blloku lindor dhe nga aq bllok perëndimor sa kishim neve mundësi, që ishte Italia. Këto të dyja kemi marrë, por ça kemi shtuar nga vet nga vetja jonë, këtë hidh e prit që e ka populli ynë shqiptar. Dhe këtu bëhet dallimi, domethënë cili është film shqiptar, cili nuk është film shqiptar, po është thjesht film shqipfolës. Filmi shqiptar ka disa nuanca teknike që po të rrish t'i studiosh. S'e menduar ndonjëherë kështu plako, po bën sens tash që e thua po, me zë të lartë. Kjo është sepse është veti brenda popullit. Po themi. Është veti brenda popullit, ajo po mënyrë e të folurit. Jo, nuk është e vështirë dhe prandaj ai është një moment që e bën dhe filmin më të relatueshëm dhe më të besueshëm, se në fund fundit ai është filmi, filmi është një një produkt imagjinar që ti e sjell dhe e bën të besueshëm dhe të afrueshëm dhe të përthithshëm për për personin tjetër. Po është shkencë më vete, domethënë, dhe këtu fatkeqësisht mungojnë studime mbi mbi këtë gjë. Unë ende nuk e kam parë një një libër mbi mbi ekranin shqiptar. Kam parë regjisorë që kanë bërë libra shumë të mirë mbi kineman në tërësi. Kam parë maksimumi profesor Përparim Kabon që ka bërë antropologji, antro, antropologji të artit shqiptar dhe ka futur brenda studime dhe intervista me aktorë dhe regjisorë të, të kohës Enverit, por një libër serioz nga një regjisor ose nga një studiues ose nga një cinefil, pra adhurues i kinemas, mbi filmat shqiptar nuk ekziston ende në dijeninë time. Dhe kjo është e vlefshme edhe për muzikën, për vallen, për etnografinë e tjera, etj. Janë duke u zhdukur që të gjitha këto gjëra. Po dëgjoja edhe para ca ditësh edhe bile e nxora edhe në Instagram, domethënë pa nuk e di se sa legale, është një pjesë të të Çlirim Dëndaj Pirati i Zemrave, domethënë edhe Unë nuk i përkas atij brezi që e ka shijuar atë këngë fare, kupton, unë e mbaj mend kur dilte te TVSH-ja, ku di unë ku na dilnin nëpër ca vende, domethënë edhe prap. Diku, diku këtej, nuk e di ku i bie fiks subkoshienca, domethënë. Po, të ngacmon diçka. Të ngacmon o plak, edhe unë herën e parë që që e dëgjova ma, ma nxori YouTube-i, ma nxori kështu, e kupton, algoritmi se ndonjëherë bën ndonjë gjë të mirë YouTube-i, se gjatë gjithë kohës është pak shiti, po ndonjëherë i thërret mendjes. E thashë, ua, Po kjo, është fiks më si ajo kënga e Aurela Gaçës, Lot dhe Marrëzi që i jepej kur bënte ajo ora tik, ajo me ngjyrat e TVSH-ja, po e ke parasysh në mëngjes para se të iknim në shkollë. Po. E kupton? Edhe janë këto gjëra që vërtet të kthejnë shumë mbrapa dhe të japin shumë ndjesi të mira, domethënë, po edhe kur e dëgjon, pavarësisht kualitetit të audios apo ku dëgjon se si çfarë të pëlqen ty në ndërlidhjen e rreshtave ose në zërin e individit si këngë është goxha ikonike plak. Po ka qenë dhe periudha në të gjithë botën. Në në vitet 70, 80 ka qenë periudha e artë për tërë botën. Mendoje të pak domethënë dhe, dhe në Amerikë, nga Amerika deri në bllokun sovjetik, edhe këtej nga Irani, Arabia ka qenë në rregull situata, mund t'i ke parë, mund t'i kesh parë edhe në foto ato kohën e tyre më të artë, atëherë e kanë pasur. Ka qenë koha që nuk besoj që do vi më. Ne do po, kalojmë ato vitet e kinematografisë jo, siriane, jo, domethënë që kanë qenë lart fare. Po Egjipti etj etj, po gjithë bota ka qenë një në periudhë më të artë, po të themi, nga ana ekonomike. Po neve kemi vuajtur çik ekonomikisht në në nga 8 vjeta etj etj. Okej. Nuk është sekret, nuk është ndonjë po nuk është ndonjë batall i madh. E kam fjalën si si gjendje, si aura që ekzistonte nëpër botë, ishte kryesisht paqësore, argëtuese dhe njerëzit ishin duke dhënë ë majën e, e elokuencës së tyre artistike, ishin duke shprehur veten e tyre me mjetet më të mira dhe me teknikat më të mira. O Dario, pse sot nuk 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 çfarë mendon ti domethënë përveç përveç kësaj që e dim të gjithë që është komercialiteti duan të bëjnë lekë etj etj, se këtë e dim. Po unë jam i bindur që në tani një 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 këngëtar apo një këngëtare apo 52 gjendrat e tjera që janë sot, domethënë kur mund të bëjnë 10 këngë, po minimumi njëra të jetë e saktë, po unë nga këto të gjitha hip hop pop këto të konsumi vitor, domethënë unë e mbajmë tani uh, kënga e Bleros ktheu ti nuk ka bir nëne që nuk e njeh. Hmm. E kupton? Edhe ai për për për, për famë ka bërë, ku dëgjon, nuk e di për çfarë ka bërë, valla, puna vet për çfarë ka bërë ai. E kupton? Po. Por që janë këngë që mbahen, fotografia, domethënë. E ke parasysh? So, sot maksimumi sot maksimumi të bukura janë ato që janë që i ka vjedhur melodinë, për shembull ke Dua Lipën që i ka vjedhur melodi, e ka vjedhur. E ka marrë melodinë nga këngë më të vjetra ose ato që janë me sample të këngëve të vjetra. Këto janë këngë të bukura. Kanye West, për shembull që ka bërë sample, që bën ato uh, Breeze, që pse ke parasysh nis. Po. Është e vështirë ore se ekzistojnë një një numër finit kombinimesh të atyre notave muzikore. Hm? Apo ekziston një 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 kompozim finit i po, notave muzikore, po është infinite. E di atë atë Kjo, ri, rifin ten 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 ten. Ajo është Baku i kthyer mbrapsht. Jo, po. Kjo është. Nuk e di se kush është, është një është një rif, e shpjegon, e po, shpjegon vetë ai ai kitaristi që ka marr një rif, rifin e tij më të famshëm e ka Bakun e kthyer mbrapsht, a Beethovenin, diçka e tillë. Sepse nuk ke si ta nuk nuk shpik dot gjë nga e para. Puna është që neve kemi harruar të imitojmë. Se dhe ata që kanë bërë super këngë, nuk është se i shpikën të tërë nga nga truri, merr elemente. Dario, ne kemi harruar të imitojmë, por duke harruar të imitojmë ose të refuzuar të imitojmë, vjedhim. Ore vidh vëlla, puna e artistit të vjedhi është, por ne nuk dim të vjedhim. Edhe Tarantino, Tarantino, po Tarantino në filmat e tij, që po themi është një nga regjisorët më më simpatik, nuk po them më të mirë se ka ka sigurisht mm, Nuk ka probleme, është shumë i mirë. Person që ka lënë lënë shenjë, ka lënë shenjë, po që nuk, nuk ka marrë akoma një Oscar, po ka lënë një shenjë goxha të madhe dhe njerëzit filmat e atij i njohin si filmat e Hollywoodit të ri. Ai çdo skenë ka një uh, si quhet kjo tribute, pra një lloj respekti për një film tjetër, se ai ka parë po. gjithë filmat e, e tërë botës mundësisht. Ose të paktën të Amerikës ai ka parë që të gjitha, se është rritur shumë në në dyqan kasetash e ka Ato janë informacione që edhe unë kështu von von për podcaste e kam dëgjuar se as unë s'e di. Ato i vë re domethënë një një kineast, një njohës i kinemas që ok, a këtu ke kjo skena paska bër paska marrë këtë lloj vendosje e kamere që e ka vendosur kështu atë të bagazhit etj etj, nuk është se e ka shpikur vet. Por ai është koshient për këtë gjë dhe nuk është se e mban sekret. Unë po i them njerëzve, këtë gjë bëjini më vëlla. Vidhni edhe nga shqiptarët. Problemi është se neve nuk jemi të edukuar mbi atë mbi trashëgiminë tonë shqiptare. Ose kemi paragjykime shumë të mëdha mbi të. Regjizori shqiptar që futet në shkollë për regji filmi nuk e di përveç disa rasteve të pakta me disa pedagogë të mi që na i kanë sugjeruar t'i shikojmë, në shumë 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 pak raste ose në as pak raste edukohet mbi trashëgiminë e vet të filmit shqiptar. Mund të kenë problemet e tyre, një milion probleme mund të kenë filmat e asaj kohe, por nëse e nis nga zeroja, pa një lloj trashëgimie, pa kuptuar se se ku ka ku ku ka qenë filmi shqiptar, ku është dhe ku dua të shkoj, nuk bën dot film, sepse nuk mund të krijosh një univers nga hiçi. Duhet dish se çfarë je duke vjedhur, duhet dish se në në ç'kontekst je duke u futur, si si është konteksti i ekranit në këtë vend vëlla. Kjo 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 është më a, nuk mësohet kjo gjë në shkolla, më por kjo është baza që duhet mësoni nëpër shkolla. Vetëm tek tuk në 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 një gjë nga vet pro, pedagogët. Artdashë, pedagogët dashamirës. Pra ne them mungojnë, mungojnë libra, kanë... mungojnë studime, mungojnë mungojnë interesi, uh, ndonjëherë edhe fshihen, mbahen fshehur në mënyrë uh, të qëllimt. E ti duhet të gërmosh nëpër arkiva. Ko bota i ka i ka të hapura gjërat. Mirë, më mirë, normalisht, po unë kam uh, një përshtypje, mbase është gabuar, po unë s'i di të gjitha. Ë uh, Po jo çdo kush mund të bëhet këngëtar mo burrë i dheut. Di, unë shiko se nga që e kam dhe faqen e podcastit që është shyqyr po ecën mirë tash mbas asaj gjëmës që na bën. Po dërgojnë njerëzit çun ato këngëtarët e rinj. Ore, Aman a burr, nuk ka një nën, një një motër, një kushëri që i thotë ore vlla mos këndo, burr se do do të lësh kokrën e namit, ore po nuk ju vjen çik zor nga vetja, ore për veten tuaj, jo ç'a tha robi, se nuk intereson njeri se ç'a mendon Bloni apo Dario. Po vet kur e dëgjoni, nuk nuk ta vret çik veshin e burrit. Ore të plasin tëmblat ata, sa i vë kufjet në vesh, thoj o zot i madh, më merr tani se boll ndënja. Po të paktën po bën diçka me jetën e vet, edhe po A, po edhe po nëpërmjet dështimit edhe mund të mësoj se mund të shikosh filmat e mi, etydet e mi, e, e mia të para, thua ky s'ka për të bërë ndonjëherë regjisor. Bie fjala, ë. Ka dhe këngëtar që po të shiko, po t'i dëgjosh këngët e para, thua s'ka mundësi ky të bëhet këngëtar i mirë më vonë. Po e marr si si ideale, ë. Le t'i lëm një çik benefit of the doubt edhe atyre që bëjnë këngë varilesht, që unë s'i dëgjoj fare, më, më nxjerrin gjak nga veshët, ë, nuk dua të keq kuptohemi. Por më mirë t'i lëm të bëjnë atë se sa mos bëjnë asgjë plako, sepse diku duhet shkarkuar ajo ka diçka njeriu, nuk e di çfarë quhet energji, se s'dua të përdor po, terma. Energji, po i ka vlla bëu hidraulik se s'ka njerëz kush t'i lidhi ujin e çezmës tash e burr se s'do bëjnë gjithë këngëtar, nuk do bëjnë gjithë regjisorë. Të vi unë tash jo po kam unë një ide Mirë, ajo pastaj është kur ke portë shumë sepse uh, regjisor, aktor, këngëtar të mëdhenj jashtë, po themi në Amerikë që i njohim neve Eminem e këto, para se të merrshin një një deal të madh me një shumë të madhe parash, punonin punonin hidraulik dhe këngëtar njëkohësisht. Asnjëherë mos e mos e kufizo vetëm, jo po se do më merrem unë me, me muzikën. Do ta hash vlla. S'të s'të fali, është bot, bota është një herë e pamëshirshme, nuk është se kemi nevojë për muzikën tënde specifike se dole ti Mozarti i ri. Ama po të po dite si si, si t'i argëtosh njerëzit dhe një njëkohësisht di të mbash dhe frymën gjallë përmes një pune tjetër që mund të jetë hidrauliku, elektricisti, rregulluesi i kondicionerëve, bëhet gjë, gjë shumë e mirë, paktën për për jetën. O, dhe qameti në qoftë se s'do bëhesh muzikant i mirë, do bëhesh hidraulik i mirë. Po të shohë këtë dy, ça s'di ça të them, se në dorë zot. Tani e kupton. Po miro, Dario, për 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 mbyllje të kësaj bisede të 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 kësaj pjese të parë. Ë këtyre Unë nuk flas më tani. Ça janë nga 25 e sipër apo le të themi 30 e sipër, nuk është se i drejtohem më me këtyre pyetje, po në fëmijëve të vegjël, gjimnazista apo ku dëgjoj unë valla, studentëve të rinj, domethënë që pavarësisht se ça studiojnë, ça punojnë apo ça nuk punojnë, e kupton, por që kanë diçka brenda që duan ta marrin mundimin, po nëse marrin, po ça i këshillon domethënë, nga nga fillohet. Nga fillohet. Kaq. Ë uh, bëre një pyetje të mirë sepse në rastin e filmit tim, uh, vajza që uh, lexon zërin bashkë me mua është aktualisht në vit të tretë gjimnaz dhe do të bëhet uh, regjizore teatri dhe aktore. Pra është një person që e ka ndarë mendjen. Unë nuk e di si është gjendja nëpër gjimnazet e e Shqipërisë në tërësi, por nëse je gjimnazist ose dhe në nëntëvjeçare dhe nuk di se çfarë të bësh me jetën tënde, ama ke një talent, ke një ëndërr, provo të kundërtën e, e kësaj gjëje, shiko se si do ndihesh, qoftë se nuk të shtyhet jeta teksa ti e privon veten tënde nga ky lloj talenti, pra nëse të pëlqejnë shumë filmat, dhe ti nuk e di a do të bëhesh regjisor apo jo. Provo një rri një javë pa parë filma. Qoftë se fillon dhe qan mas një jave, merre seriozisht atë ëndërr që ke. Mos e lër. Sepse është diçka që të përmbush qartësisht. Qofse do të këndosh, provo një javë mos këndosh në dush apo me nëpër karaoke kudo kudo që që e provon zërin. Qofse qan pas një jave, do të thotë që e ke ëndërr atë gjë. Sepse po ta duash me vërtet diçka fillon edhe fillon në, në mënyrë të natyrshme qan, të mungon ajo gjëja. Këtë do i sugjeroj, provoj një herë cold turkey nga nga ky pasioni. Po që se duam në vërtet ka për të reaguar trupi dhe truri njëkohësisht. Është diçka përtej trupit dhe. dhe mendjes, është për mua të, qëndron tek shpirti, e bukur e arti qëndron tek shpirti i njeriut dhe ka për të dhënë sinjal ai soft software-i shpirti i njeriut ka për të dhënë sinjal hardware-it dhe do ndjesh diçka. Pastaj si si është për t'ia dalë është e vështirë, është goxha po, e tani nuk do e japësh mm, recetën gati se nuk është bukë. Unë fëmijëve të mi do i bëj këtë që do do luaj çik me psikologjinë e kundërt. Që nëse do shikoj dikë që ka qejf e zën pianon, do bëj do bëj sikur nuk dua ta lë të shkojë në shkollë për piano, e zëm. Në mënyrë që ai ta t'i fiksohet mirë në tru kjo ëndërr dhe të bëj të kundërtën e asaj që dua unë në thonjza dhe ta marri seriozisht, sepse fëmija do të bëj rebelin para prindit. Po. Hm? Duket e qartë? Dhe po, në po, atë mënyrë ku edhe unë kuptoj, a e ka seriozisht me vërtet apo e ka thjesht hobi që ka për t'i kaluar, se hobi kemi të gjithë na kalojnë, dhe unë kam pas dashur të bëhesha muzikant, por s'e kisha seriozisht. Aty e kupton kur ta ndalon dikush ose kur ja ndalon vetes, ose kur thosh dikush jo, ke për të bërë doktor, ke për të bërë uh, ju, uh, ke për të mbaruar juridik në vend të shkollës së artit, atëherë po je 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 gati për për të vazhduar. Duke i mbajtur këto uh, fjalët në në mendje miq, uh, nga ky episod ndahemi dhe vazhdojmë në pjesën e dytë të kësaj bisede me e, episodin tjetër. Uh, bashkë mirupafshim dhe qëndroni me ne. Dario, rishihemi. Rishihemi. Në krye të herës ish një zë, zëri ish me zonë, zëri zu fill, zu një zanafillë. Dhe kështu tingëllon Hyjnorja këngë Me ison e zos Krijohet gjithçka Thotë qofsh E ajo është Qiell e tokë Këndojnë një psalm. Lindi bir i tokës e qiellit, një që ngon, din e njeh. Kështu njeri, ia ngjitëm emrin. Njëshmërinë ka detyrë të gjejë. Por djallëzia vjen e rrëmben, N'botë tundimit atë e zbret, Lulja pranverave duhet të çelë, Po edhe vjeshtave vyshket e bjen. Teksa eci luginës së territ të vdekjes, frikë jo nuk kam, trimërohem prej teje. Hidhërimin e këmbej me të mirë brenda vetes. Drejt gjallërisë ushqehem me vesën e engjëjve. Shko dhe gjej një udhë të mbarë, që lart shpie në kopshtijet e zemrës. Rroke dritën, o ti bujar, gjej çfarë humbe, ti brenda vetes. Buçim në bu C H C H I Bu C H I Po, po.